Tirana, Vllaznia, finalja e madhe për titullin kampion, 1-0 për Vllazninë, autori i golit Besfort Gjoklaj. Urime Gjoklaj, u futët në histori i dhatë Vllaznisë titullin kampion. Shumë faleminderit Gazi. Është një kënaqësi. Momenti i golit, si përjetuat? Është një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe. Edhe i përgëzoj gjithë çunat, edhe stafin. Kena tanë javën që kena punu për këtë ndeshje, edhe u shpallëm kampion. Hera e parë në histori për Vllazninë e futsallit që arrin një trofe të tillë, çfarë do të thotë për ju lojtarë? Do të thotë. Titull kampion. Gëzum jashtë mase. Qysh se ka fillu kampionati, kena pretendu për kampion. Gja që e realizume në dhe në fund. Ky gol dhe ky titull, ka ndonjë dedikim për Besfort Gjoklaj? Ekipit Vllaznisë edhe familjes teme. Në Europë tashmë me çfarë objektivash të të? Po shpresojmë të ecim, shpresojmë të ecim shumë mirë, shpresojmë. Shohim tash se kush na takon nëpër shorte, edhe do të kalojmë fushë. Urime Gjoklaj për golin e fitores që dha Vllaznisë titullin kampion dhe sukses në vazhdimësi. Shumë faleminderit.